zbotim të ri tepër cilësor disa nga romanet më të famshëm të Paulo Coelhos, një shkrimtar brillant ky. Ne do të diskutojmë sot ose të bisedojmë për më tepër me Irina Toçin, botuesen e Toenës, për Alkimistin. Ky është një roman i shkëlqyer, i thjesht në komunikim me lexuesin dhe një nga bestsellerat e këtij shkrimtari. Irina, ç'është kjo dhuratë e bukur e papritur nga ju? Paulo Coelho këtë gusht të fundgushti mbushi plot 75 vjet. Dhe në nder të 75 vjetorit të tij, pjesa më e madhe e botuesve të tij në botë i bën pikërisht të dhuratë, botimin e librave të tij në një format special që mund të shërbenin fare mirë si dhuratë për lexues kur lexuesit duan t'i bëjnë një dhuratë njëri tjetrit. Ishte në nder të këtij përvjetori dhe në nder të 30 vjetorit të botimit për herë të parë të Alkimistit, të 35 vjetorit botimit për herë të parë të Pelegrinit të Kompostelës gjithashtu. Alkimisti tregon apo mbart mesazhin se ëndra mund të bëhet realitet dhe se realiteti në fakt është një ëndër e realizuar apo jo? Është nga romanet në të cilët një lexues do të gjejë më së shumti edhe fjali të plota pohuese për gjëra të rëndësishme të cilat mund ta inspirojnë atë në jetën e vet për të ecur, për të kapur ëndrën që ai ka. Dhe nga gjërat e bukura që Coelho shkruan në këtë libër dhe që përsëriten vazhdimisht dhe që qarkullojnë në rrjetet sociale si sentenca të bukura të cilat gjithë secili prej nesh mund t'i marrë parasysh, midis tyre është që thesarin secili prej nesh sado që ta ndjek larg vetes apo larg shtëpisë, sado që t'udhtoj do ta gjej brenda vetes apo do ta gjej në pragun e shtëpisë së tij. Apo një nga mësimet që mund të dalë nga ky libër është edhe kur duam diçka me të vërtetë, siç janë ëndrat, nëse vërtet e duam me shpirt të pastër për të arritur, me siguri që do të arrim sepse i gjithë universi do të bashkëpunojë me ne për të arritur qëllimet. Shumë arsye për të dashur Coelhon. Në fakt, cilat janë titujt e tjerë që ju keni botuar? Ne kemi botuar rreth 17 tituj, thuajse të gjithë titujt që ai ka sjellë në portugalisht për herë të parë dhe përkthyer pastaj në 88 gjuhë të ndryshme të botës nga më të rallat dhe botuar dhe qarkulluar në 170 vende të ndryshme të botës. Ne kemi botuar çdo vepër të tij në kohë reale thuajse me botuesit e tjerë nëpër botë. Në këtë 75 vjetor ne risollëm për lexuesit 5 prej veprave të tij të zgjedhura me kopertina si ato të Harper Collins, siç kanë qarkulluar në anglisht. Janë pikërisht romanet Alkimisti, 11 minuta, Veronika, Vendos të vdes, Brida dhe në mos gabojmë Zahiri. Edhe Zahiri është romani i 5 që kemi botuar me kopertinë speciale. Të gjitha shërbejnë në fakt si dhurata të çmuara, jo vetëm si romane që duhen lexuar padyshim me ato sentencat që ti përmende, duke filluar që nga titujt Zahiri, Veronika, Vendos të vdes e të tjera si këto. Irina, kjo është një dhuratë shumë e bukur në nisjet e një sezoni të ri vjeshtor. Përgëzoj dhe të falenderoj shumë. Edhe unë juve për mundësinë që na jepni. Pasi ta dorëheqin si policë në Birmani për të bërë shkrimtar, George Orwell u zhvendos në Londër në vitin 1927, kur ishte vetëm 24 vjeç. Ndërsa shkruante për revista të ndryshme, ai nisi të mbledhe se të tijat, vëzhgime apo portrete të cilat do t'i shërbenin për librat e tij të parë. Një prej të cilëve është edhe ai që do t'ju paraqesim tani. I varfër dhe i pastre në Paris dhe Londër. Botuar në vitin 1933, vepra është thuajse një biografi e autorit që mbart temën e varfërisë në të dyja qytetet, megjithëse në duke mjaft të begat. Por çfarë e kishte trishtuar Orwellin gjatë zhvendosjes së tij në këto dy qytete arti dhe kulture, të shkruajë një libër për varfërinë, e ndër të tjera çfarë kumti lëshonte ai? Ndjekim komentin. Në vitin 1928, 25 vjeçari Eric Arthur Blair vendoset në Paris, kryeqyteti i kulturës botërore dhe destinacioni i shumë shkrimtarëve dhe artistëve të pasur dhe të varfër nga e gjithë bota. Një incident i pakëndshëm i ndodh shkrimtarit të ri që papritur e zhyt në mjerim, në uri dhe në kërkim të punëve të rëndomta. Shkrimtari, që më vonë u bë i njohur me pseudonimin George Orwell, nisi në këtë mënyrë të eksploronte Parisin dhe më pas Londrën,
nga statusi sklavit të sklavit dhe prej syve të ndacakut. Aftësia e Orwell për të përshkruar ngjarjet e jetës së përditshme dhe t'i tregojë ato me humor është e jashtëzakonshme. Është konsideruar si një vepër gjeniale e madhështore kundër ndërtimit social-ekonomik dhe ideopolitik të dështuar prej shekujsh të sistemit të bazuar në terrorin dhe despotizmin e frikshëm të paras. Në faqet e Orwell ndihet një realitet i ngjashëm me atë sot, njerëz që vuajnë për një ushqim e një stre të ngrohtë, njerëz të braktisur e pas një dashuri nga të afërmit e vet, ndërsa kisha dhe shteti u predikojnë sklavëri nëpërmjet fletushkave dogmatike apo punëve 16 deri 18 orë. Lexuesit e saj synoi të jenë shtresa e mesme dhe e lartë e shoqërisë, ata që kanë më shumë gjasa të jenë të arsimuar mirë, duke ekspozuar varfërinë që ekziston në këto dy qytete të famshëm. Ky është libri që besohet se caktoi edhe pikën e kthesës së Orwellit nga fëmia e një familje me mirëqenie dhe i arsimuar në shkollën e elitës Eton në luftëtar për një shoqëri të drejtë dhe të barabartë. Kjo është hera e parë që ky libër i Orwell vjen në gjuhën shqipe. Në Shkodër, ku elita intelektuale gjatë regjimit komunist është burgosur dhe pushkatuar, dy profesorë vuajnë brengën e eliminimit të shokëve të mbetur, si dhe shpërfilljen e tyre nga të pashkollët që kishin hipur në drejtim të pushtetit. Pikërisht këtu nisë e merr jetë subjekti i romanit Doktoresha. Shkodra bëhet qyteti që frymëzon shkrimtarin Buç Papaj si një prej akseve më të prekura nga regjimi komunist. Shkodra është qyteti më i shtypur gjatë 45 viteve komunizëm. Të gjitha ata që kanë lexuar ose kanë jetuar ose kanë kaluar në Shkodër, ka qenë një gënëcid si nga ana ekonomike, politike dhe kulturare. Nuk ka mundur asnjë. Është koha kur janë dënuar me pushkatime e burgim priftërinë të Shkodrës dhe një tifat i priste edhe ata që zbuloheshin si antikomunist. Në Shkodër ka mbetur ende pak gjak aristokracia. Në këtë kontekst, autori evidenton sjelljen e tyre në mënyrë shumë elegante me anë të dy profesorëve të nderuar, trashëgimtar tokash dhe dyqanesh. Jeta e të cilëve pas kësaj përfshihet në një vorbull ngjarjesh duke ia vështirësuar jetën. Për genocidin e pashembull komunist në Shqipëri janë shkruar romane, novela e tregime, por autori ka meritën dhe pjesën e tij të dëshmisë që nën petkun e artit letrar në romanin Doktoresha rrëfen pasojat e pallogaritshme të atij sistemi që solli mjerim dhe varfëri të tejskajshme. Libri më ton të sjell në kujtesë ngjarje dhe personazhe që i përkasin një të kaluare historike jo fort të largët, që ende sot prek plak të pashërueshme në Shqipërinë postkomuniste.